Do flasim edhe në këtë pjesë për aksionin opozitar, kam të ftuar edhe deputetin e Partisë Demokratike, zotin Edmond Spau. Zoti Spau, përshëndetje, faleminderit. Përshëndetje, faleminderit. Shumë çështje që dua t'i diskutojmë, por shkurtimisht, kam diskutuar edhe në pjesën e parë, por shkurtimisht dalemi pak tek emisioni Raj 3, si e keni parë ju, dhe kalojmë më pas edhe të çështjet tjera. Po, ishte një radiografi e plot e regjimit Tiranës. Pavarësisht nga çfarë thot kryeministri Rama sot, në fakt, në të dy emisionet, gazetarët e Raj 3 nuk u morën me Shqipërinë, u morën eksaktësisht me qeverisjen e zotit Rama dhe me zotin Rama. As me flamurin, as me shqiptarët, as... Këto janë përpjekje për të justifikuar pozicionin e vështirë në cilën ndodhet pas këtij emisioni. Emisioni vuri emrin që meriton kësaj qeverisje, narkoqeverisje, dhe s'është hera e parë dhe vetëm ky emision. Edhe pa kohë para, shtypi francez, njëjtin që tha. Para një dy ditësh në Mosgaboj, Bildi e cilësoi narkoshteti i parë në Evropë në prag të derës sonë. Kështu që janë disa media autoritare të cilat kanë hulumtuar faktet dhe kanë nxjerrë në konkluzionin që në Shqipëri po rrisim një narkoshtet. Dhe pjesërisht përgjegjësia është edhe e ndërkombëtarëve. Ju e pat gazetarët paraqitën fakte. Zunë në gojë që nga manipulimi i zgjedhjeve me grupet kriminale, i dokumentuan lidhjet e të vllajt me çështjen e Xhibrakës, që ne nuk e dim, nuk është se nuk e dim, ne e dim shumë mirë, edhe personin që ka dalë pa identifikuar. Dukeshin si akuzat eksportuara këto, zotë Spa, apo jo? Pse të eksportuara? Pse duhet të mendojnë të eksportuara? Edhe zotë Rama kështu ka thënë, që janë akuza i ka bërë Berisha, që ka marrë fasa ta. E vetëmja, shiko, a hetohet i vllaj në SPAK, a është rihapur çështja e Xhibrakës, a është e përzier makina e tij me transportin e trafikantëve të në çështjen e Xhibrakës. Pra pse të themi të eksportuar kur në fakt kemi të bëjmë me të vërteta, të cilat për të qenë sinqert, drejtësia shqiptare po nguron që të hap, për shkak të pozicionit që ka Edi Rama. Sigur se u fol për larjen e parave në Mekullat në Tiranë. S'është e vërtet kjo? Është e vërtet. Po që në Shqipëri mund marrësh të drejtën për të ndërtuar një kull pa pas burime financiare. Mjafton të thuash që kam parat e mia. Normale është kjo? Në të gjitha rastet veprohet në përmjet bankave. Në Shqipëri nuk kërkon llogari njeri se ku i gjen parat. Pra parat e krimit lahen këtu. Ani kur të flet ish krau yti djathtë për 10 vjetë. Pikërisht për këtë do të pyesja, e merrni 100% të vërtet ato që thotë zoti Ahmetaj tani që ka dhe konflikt interesi? Po pse mos i marrë të vërtet? Me gjitha të, pavarësisht qëfar me ndoj unë, jo, politikisht e kemi politikisht, po. Pavarësisht kësaj, drejtësia duhet hapi çështje. Po. Sepse numri i 2 i qeverisë, bashkëpunëtori më i ngushtë i ti për 10 vjetë, e akuzohen për lidhje me krimin. Ma dje thot, filani është koordinatori i trafikantve. Që do të thot është ministri i trafikantve në qeverin e Ramës. Pas të kalojtin tjetë të qështje, edhe një pyetje në lidhje me këtë, zoti Spau. Ju besoni që zoti Ahmetaj i ka parë, i ka përjetuar gjitha këto, por ka një kundër argument që jeni ju, pra flasë Partia Demokratike një pjesë, pra zoti Berisha, që po e furnizon me informacione. Keni kontakt me zotin Ahmetaj apo jo? Absolutisht s'kemi kontakt. Asë si PD, po fakti që zoti Ahmetaj ndodhet në Zvicër, edhe që është intervistuar edhe nga media këtu, nuk edhe nga vetë italianët u kontaktua dhe u intervistuar. Në fakt ishte kamera private. Nuk është... Ishte kamera fshet, më sakt, nuk është private. Shikon, nuk është ky problemi, ishte kamere fshet, jo, se ideja është, me gjithës kemi palën tjetër, për bëj pakunat, deklarim direkt, janë informacion që vinë nga Tirana, a hëngri makarona, a hëngri pilaf, rëndësi ka ato që thuhen,
janë të vërteta apo jo? Dhe duhet ti hetoj drejtësia. Po ju janë dhe duhet hetim. Unë duhet shtoj edhe një. Po. Më thonë, ky regjim nga sa po ekspozohet, ne e kemi thënë edhe për para, mbahet nga të huajt. Që do thotë? Që ka një përgjegjësi të madhe, drejtues të rëndësishëm në Bashkimin Evropian dhe më gjërë, për çka po njetë në Shqipëri. Për këtë keni më konkretisht, zotë Islam, se më kuptohet? Për ambasadat... Po t'jap disa... Po jo ambasadat, tu përshkon për te ambasadave. A, shkon për te. Presidenti francez erdhi në Shqipëri dhe firmose një marveshje që mu shumë ishte lidhur me interesa private. Mori një objekt publik këtu për të zhvilluar një në thonjza aktivitet kultural. Do t'a shikoj më vonë. Së dyti, kryeministra italiane, për mendimin tim, është përfshirë në korrupsion politik. Vjen nesër. Për interesat e saj, për zgjedhjet e parlamentit evropian, për të krijuar një situatë e cila ti devijoj një pjesë të mirë të votave në drejtim partisë saj dhe të fitoj zgjedhjet në Itali. Dhe për këtë, është gati të sakrifikoj interesat e shqiptarve dhe demokracisë në Shqipëri. Shkoj më tutje, Massimo D'Alema, ish kryeministri italian, ka krijuar një firmë lobuse dhe zhvillon aktivitet në Shqipëri me kriptomonedat. Dëshiroj t'ju kujtoj që Shqipëria është një nga të paktat vende në botë që ka ligj për kriptomonedat. Për ata që nuk e dinë, për ata që nuk e dinë asherën pak. Dhe nuk do habitesha që ligji është miratuar me kërkesë të Massimo D'Alemës. Merë ministrin Urso. Pra i lejon kriptomonedat, apo jo? I lejon dhe ka filluar, zhvillohet aktivitet. Kompania e Massimo D'Alemës në Shqipëri lobon për kompanitë e kriptomonedave. Pik, aktivitet, biznesi privat, dhe do mbështetjen e Edi Ramës. Dhe mbyll sytë nda gjithë shkeljeve kështë ndodhin të vënd, edhe këthimin në një narkotrafik. Merë ministrin Urso, i cili gjithashtu zhvillon aktivitet privat në Shqipëri dhe bën para. Doni njerës afër Erdoganit, kanë marë koncesione shumë të rëndësishme në Shqipëri. Pra janë një rreth i rëndësishëm drejtuesish europian, të cilët mbyllin sytë ndaj çfarë ndjet në Shqipëri, si kurse ndodhi me kanabizimin në 2016-ën, ku përfaqësues të rëndësishëm të ambasadave tuaj në Shqipëri thoshin është luftuar 99.99%. Dhe në fakt doli që Shqipëria ishte kanabizuar nga maja e kokës në fund të këmbëve. Por e keni vetëm me lider europian, edhe Turqia, nuk e keni me ambasadën amerikane që ka qenë një përplasje më herët apo jo? Po edhe për ambasadën amerikane? Po. Pse nuk ishte ambasadori amerikan ai që tha për kanabizimin që është luftuar në 99.99%, në fakt doli që Shqipëria ishte kanabizuar më shumë se kur në atë vit. Dhe ministri i asaj kohe, i cili doli së bashku me ambasadorin, përfundoi në burg. Çfarë tregon këto sipas jus, zoti Spa? Me Gonigali, rasti tjetër që është korruptuar, është bler nga Edi Rama. Po mirë, atëherë ishte kundra zotit Basha, po jo, në 2017-ën. Jo, si ishte vetëm ndaj zotit Basha, sepse nda zotin Basha e shpëtoi Edi Rama në apel, por ishte ndaj zotit Berisha për ta shpallur person non grata. Mirë. Do të kaloj te një tjetër diskutim, zoti Spau, miratua jam në kaluar komisioni i posaçëm për reformat integruese, por që lidhet me reformën në drejtësi. Një grup i deputetve që janë edhe tashmë të ju, Komision të Rithemelimit, Partia Demokratike e Rithemeluar, grupi i Zotit Bardhi, më konkretisht Zotit Koreshi, ka deklaruar që nga bojkoti nuk kemi përfituar asë një gjë. Pra, lihet të kuptohet si kur do t'jem pjesë e këti komisioni. Ju jeni për të marrë pjesë apo jo? Të mendosh që Rama do t'a luftoj korupcionin, është t'jesh shumë naiv. Më e pakta, t'jesh naiv. Sepse ka një histori, jo vetëm 10 vjeçare në qeverisje, por edhe historia e ti prej 3 mandatesh në Bashkinë e Tiranës. Po kjo teza që bojkoti nuk në ka shërbyer... Do të vje dhe atje. Po, oke. Vëdhën, ka qënë një histori thellësish korruptive edhe në Bashkinë e Tiranës. Ka raporte ndërkombëtarve për pasurinë e ti, ka raporte
për 20% që flitejnë atë kohë për me lejet e ndërtimit, por sot kemi një mori çështjesh skandaloze, cilat përbëjnë afera korruptive të përfshira, kush përfshirë vetramën, inceneratorët, mos shkojmë më largë. Fakti që në qeverisjen tënde kapen ministra në korrupsion, dhe thot që ti mban përgjegjësi. Të thuash që hëngër në kumbla e dardha pas kurizit tim dhe unë s'maj përgjegjësi, përgjegjësi është individuale, atëre, si shpjegohet që ti e emron, si shpjegohet që ti zgjedh vetëm të takojmë njerëzish? Sigurisht aty ka një politikë brenda që të çon tek këta individ. Së dyti, unë nuk besoj që dhe nuk ndodh në kudo që të shikosh, që 10 muaj para zgjedhjeve, opozita dhe majoranca të hyjnë në një pakt për të reformuar shtetin. Të dy krahët në këtë periudhë shikojnë për të paraqitur ofertën e tyre të elektoratit. Fillon që të ndjedhin vota. Fushata, dhe jo të paraqisësh ofertën e majorancës. Kështu që në këtë kuptim, unë mendoj që është e gabuar nëse ne do të bashkoheshim me Edi Ramën dhe të punonim këto 10 muaj për të reformuar në mënyrë thelbësore. Po të qenit në këtë komision, zoti Spahu, por duke votuar kundër. Jo. Është teza që ka një pjesë të ju. Unë po ju them që personalisht jam kundër pjesëmarrjes. Me gjitha të ka një numër deputetësh në grupin të onë parlamentar që mendonë që eksperiencë, dhe ndoshta jo pa drejt, me të drejt, eksperiencë e të shkurës, bojkotet e kuvëndit, bojkoti zgjede vendore, bojkoti i reformës territoriale, kam prodhuar edhe reforma drejtësi pas votimit shumë elemente, ose reforma drejtësi, shumë elemente negativ për Partinë Demokratike. Në këtë rast, do të sugjeronja që sa kohë që korrupsioni zgjedhor është më i madhi dhe më i rëndësishmi, që shkatron themelet e shtetit, të kondicionohet me qeverin teknike. Nëse majoranca që ka që vendosur për luftuar korrupsionin, le të fillojmë nga elementi më thelpsor dhe me cilin do të ndeshemi pas 10 muajsh, zgjedhjet të cilat Shqipëri sot dihet botërisht edhe nga raportet ndërkombëtarëve që manipulohet vullneti i qytetarëve. Pra, nëse vërtet majoranca që ka e vendosur këtë radhë që ti bëj gjërat drejt dhe jo shtrëmbër, atëherë le të bëjmë dakord që 4 muaj para zgjedhjeve do të krijohet qeveri teknike. Zotë Spahu, unë jam dakord. Dhe pas shikojmë propozimet e tjera. Unë jam dakord me kushtet tuaja, me këtë që thoni, me këtë tezë, por sigur nuk e kam dëgjuar nga pala që thotë mund të jemi pjesë e komisionit. Pra, a ka rakordim me sjush apo jo? Jo, unë po them që duke marrë në konsiderat eksperiencat negative, hajde ta... Ai diskutoni me kolegët tuaj, se duke sigur nuk ka... Pa diskutim që bëjmë debatet tila. Dhe për ne zgjedhjet janë themelorja. Nëse zgjedhjet manipulohen, çfarë do të pretendosh ti për reformim të pjesëve tjera? Qoftë të ekzekutivit, qoftë legislativit, qoftë të drejtësisë. Sepse Edi Ramaj ti ka kapur gjitha llojet e pushteteve. Po teza që thotë po. Nuk di në i pushtet të pa kapur. Po kjo teza që thotë zoti Basha që synojnë dhe komisioni themelimit, pra si pas zoti Basha, edhe zoti Rama që të kapi SPAK ose të ndaloj SPAK, qëndron apo jo? Synimi i Ramës është në radhë parë ta përdorë këtë si një kartë për zgjedhjet e ardhshme. Marë flamurin e luftës kundër korrupsionit. Njeri u më i korruptuar që është sot, do të dalë me këtë flamur. Pasi nuk i ka ngelë në një alternativë tjetër. Sigurisht, në SPAK, pavarësisht është përdorë politikisht, unë nuk mund të them që nuk ka prokuror të ndershëm. Ka edhe të tjilë me cilët Ramës i ka asur shara ngosht. Dhe më bërë më përpjekje që t'ju tregoj edhe atyre që këtu jam unë, ka marë kredencialet për të korriguar sistemin e drejtësis, qëfar është bërgabim, dhe në këtë kuadrë t'jeni cikur që edhe ju do t'ikni si qikën ata tjerë. Që një nga këto synimet është që
t'i shpëtoj gropave cilat ka për para, lidhje me çështit korruptive ku përfshihet a i vetë, por edhe familjar ti. Pa. Dhe spa, o duat kaloj se përshikoj dhe fleshin informativ në Report Televizion ka përfunduar pas 3 orësh dëshmia ministrit brëndshëm Tavlan Balla pra bëhet fjalë për komisionin hetimor për çështjen tim, së është komisioni hetimor për çështjet e shëndetësisë, pritet edhe dëshmia e zotit Urmullaku, drejtori i përgjithshëm të policisë së shtetit. Ka fituar diçka opozita me këtë komisione? Pjesa më e madhe po mbahen me dyert mbyllura, këto që janë dhe dëshmitë ndoshta. Një argument më shumë për luftën kundër korrupsionit, kur pas ka qenë ka vendosur Rama për të luftuar kundër korrupsionit, pse e ndryshoi ligjin e komisioneve hetimore? I cili është një vegël e opozitës për të kontrolluar qeverinë. Së dyti, pse nuk i jep urdhër atyre që ka emëruar nga pjesa e vet në komisionet hetimore, që t'i lënë komisionet të hetojnë edhe të zhvillojnë punë normalisht. Ja, sot u mbajt, kjo e që shqes tim, s'po me dyrët mbyllura. Po edhe sot u mbajt me dyrët mbyllura, ne nuk dim qëfar është diskutuar, qëfar ka thënë Bajoranca, cili është qëndrimi i saj në lidhje me një çështje shumë të rëndësishme që janë marrë dhënat e sistemit TIMS. Po mos ndoshta u bën një lloj blofi duke negociuar dy komisione hetimore që s'po prodhojnë gjë zoti Spao. Po është një lloj gabimi, unë jam nga ata, ndoshta e kam gabim, por jam nga ata që nuk shpresoj shumë në rrethanat aktuale. Edhe pa ndryshuar ligjin, sakoj që mungon ajo kultura e të hetuarit të qeverisë nga parlamenti. Sakoj që veton në komision e ka majoranca, të përpiqesh të hetosh e të zbulosh fakte në përmjet mekanizmit votës që nuk e komandon do të ti, është iluzive. Zë spa, po shkojmë edhe fundit intervjisës, ndalemi pak të kalendari aktiviteteve tuaja. Fillimisht, do të njëndi që arloj vendimi që do marri gjukata në datën 11 për qeshen e vullës dhe si do të vjoj aksioni politik, pra qëfar po ndonë? Nuk ka arsye që të themi që do të pranojmë çdo lloj vendimi që t'japi gjykata. Pse? Gjykata e shkallës parë ja dha i themelimit, vullën dhe simbolet. Gjykata e apelit njohu si palë Lulzim Bashën në një veprim të pa precedent në shkelje të ligjit edhe të kodit. Gjykata e lartë e ktheu mbrapa çështjen dhe i tha gjykatës apelit, ke vepruar gabim që e ke njohur si palë, spari, dhe së dyti, nuk duhet ta kthenjë në shkallën e parë, por duhet merr një vendim. Sepse është në atributin tënd që ta marrësh vendimin. Për më tepër, komisioni i vettingut i gjykatësve shkarkoi gjykatësin që gjykoi këtë çështje pikërisht për këtë shkelje, që njohu Lulzim Bashën si palë dhe që nuk mori vendim. Kështu që për mua janë mbyllur të gjitha shtigjet për këdo gjykatës që të jap vendim tjetër përveç se atij që t'i kthej këto tek Partia Demokratike, tek zoti Berisha, i cili është kryetar i Partisë Demokratike. Ndërkohë riorganizimi si po shkon apo i keni mbyllur çështjet e degëve, çfarë po ndodh me ju përveç aksionit politik? Ne po punojmë edhe për riorganizimin, edhe për përgatitjen e programit, edhe për zgjedhjet e ardhshme. Sikurse po shkojmë, po e shtojmë edhe masën e reagimit me forcë ndaj kësaj qeverie. Dhe për mendimin tim, në kushtet e një narkoshteti, është vështirë që të arrish që me program, me organizim, me zgjedhje të arrëzosh. Mendoj që duhet shtuar doza e reagimit, e forcës, e përpjekjeve si ato që zhvillohen tek Bashkia e Tiranës, sepse për të rrëzuar këtë regjim, jo vetëm duhen mbledhur gjitha, por duhen përdorë edhe ca forma të tjera, të cilat përdoren në shoqëritë demokratike, kur polarizimi brenda shoqërisë është ekstremisht i madh. Për ta mbyllur zoti Spao, pyetja e fundit shkurtimisht, ka një tezë kohët e fundit që zoti Berisha të tërhiqet, pra kandidati për kryeministër mos jetë zoti Berisha në zgjedhjet që vijnë, por të jetë një figurë tjetër, zoti Berisha mban partinë. Të duket realist apo jo? Unë mendoj që nëse ka ndonjë zë që merret me lojrat me kryeministra në PD, bën mirë të heqi dorë, sepse nuk është ky shqetësimi ynë.
Ne kemi kryetarin e partisë, siç njet në çdo parti, kryetari i partisë është edhe kandidat për kryeministër në zgjedhjet e ardhshme. Ne kemi çështje shumë të rëndësishme përpara, si të luftojmë fort ashpër për lirimin e Zotit Berisha, të luftojmë fort dhe ashpër për të marrë vulën dhe simbolet, mënyrë që të përgatisim terrenin për zgjedhjet e ardhshme dhe jo të merremi me këto se cili do të jetë kryeministri. Fitojmë zgjedhjet. Pastaj kryeministri nuk është zor për zgjedhur. Faleminderit, kënaqësi që kisha në studio live. Faleminderit. Mirë, pastaj interviste, është momenti për të shkuar në reklamën pas emisionit Frontline, takohemi në orën 19:30.